Qëfar akuzash nuk bëri i aju për uh, beketin? Qëfar akuzash nuk lëshoj aju për beketin? Dhe sot, Shqipëria i detyrohet beketit për shkak të mëllëfeve dhe u rejtis tina i thjallës lirë të edhirams, i detyrohet një 120 milion euro dhe po të garantoj që shuma me cilën mund të gjobitemi për vjosen, për, për kalivacin, mund tjetë nofta edhe shumë me madhe. Mund tjetë shumë me madhe. Kështu që ajo të konfiskohen djetë si surelli edhe nuk i delë borgjë shqiptarve. Duhet të bërë ligji që në qofë se qeveritartë marrë në veprimet të tila, ta paguajnë me pasurit e tyre personale. Qfar të bëjmë ne tani? Paguajnë taks paguosit këto. Po, është të vërtet, ato rëndojnë të gjitha në mitak parimin themelor të drejtsis